Opat snap ben ik dan. Ik ben vast, ja vast. Ja vast. Lulet Plastike, një film i ri shqiptar me metrazh 30 minuta, vjen premier nga skenaristi dhe regjizori Yllit Aliçka. Autori i filmit krijon dy personazhe interesante nëpërmjet lojës së aktorit të mirë njohur Robert Ndrenika dhe aktores Zana Prifti. Kjo e fundit pavarësisht talentit të saj është lënë në hije për shkak të përsekutimit të familjes gjatë diktaturës. Me këtë film, ajo rikthehet në kinema me një profil mbreslënës. Po kështu edhe Robert Ndrenika ka sfiduar problemet e smundjes me rolin e një fshatari zemërbardh të realizuar në mënyrë të përsosur. Mesazhet e veprës lëvrohen rreth një çifti të vetmuar pleq, të cilët jetojnë në një fshat që po shkon drejt degradimit. Vjen një ditë që ata duhet shkojnë në një dasmë në qytet, ku përplasen me mentalitete të çuditshme. Rezultati, një emocion i bukur nga loja e Ndrenikës me Zana Priftin. Yllit Aliçkaj e ka realizuar filmin me titull Lulet Plastike mbi skenarin e tregimit të tij, Çifti. Aliçka pohon për Report TV, se cilat kanë qenë arsyet e kthimit të veprës në një film, ku ai për herë të parë me rolin e regjisorit. Është një ngjarje e thjeshtë, banoj, nuk është një film aksioni, por është një film. Po i quajm nga ato që pretendohet film autori edhe një ngjarje nga dita jeta e përditshme në Tiranë. Zana filla pak a shumë me Berdin, me Ndrenikën lindi. Berti përgjendë një tregim edhe vendosëm bashkë të bëjmë. Ka aktor të mirë, një drejtor të mirë fotografie, kompenson dhe unë pasaj jam, themi, për mos është e re që bëj skenare, film, është ose kryesisht me letërsinë time. Protagonistë të tjerë që japin një ngjyrë të veçantë mesazheve të këtij filmi janë aktorët Elia Zaharia dhe Gent Hazizi. Pas premierës që u dha në Kinema Imperial, Lulet Plastike do të shkojë edhe në festivalet ndërkombëtare të filmave.